Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në Friend Zone edhe për këtë ditë të sotme në ekranin e ABC, ku si gjithmonë çdo ditë në orën 14 vim përpara jush dyshja më spektakolare e ekraneve shqiptare për t'ju mbërthyer për disa minuta dhe duke u treguar të rejet më të fundit nga bota e showbizit. Ardit Shne, ka që elegant sot, çfarë ka ndodhur, ke ndonjë datë speciale apo thjesht qelloj? Të njëjtën gjë do thoja për ty, Liesa, ç'është e vërtetë, por duke qenë më shpesh në ekran këtë gjë. Pak më sportive, kupton prandaj? Unë jam gjithmonë natyrë që kombinoj disa sportiv dhe klasik, dhe siç mund ta vënë re ata të cilët janë stilistë të modës, unë sot e kam kombinuar në perfeksion stilin tim. Mos haro që janë hapur dhe audicionet e Style Star, kështu që nëse ke ndonjë mendje edhe mund të shkosh te audicionet e radhës. Kjara Tito. Nëse na ndjek. Ndërkohë do të fokusohemi si çdo ditë këtë radhë në fundit nga bota e showbizit, çfarë ka ndodhur përgjatë orëve të fundit, por do të flasim pak edhe për TikTok-un Ardi, duke qenë se disa nga emrat më të njohur dhe të famshëm në TikTok kanë bërë shumë para përgjatë vitit 2021, dhe ne do të komentojmë pak më vonë këtu në program se cilët janë këta emra dhe do kuptojmë se çfarë punë bëjmë ne dhe se duhet i futemi seriozisht TikTok-ut, se realisht shifrat ishin maramëndse. Vonë kemi kuptuar, do thojë Oljesa, por gjithsesi për shifrat do flasim pak më vonë, por meqense ishim duke përfolur ose duke përmendur TikTok-un, do ta hapim Friend Zone ditën e sotme me një nga këngët që është bërë super super virale në këtë rrjet social. Bashkëpunimi midis Diona Afonës dhe Marin. Hamë Liesa, kënë dënë ti... Po që të duhet ti, po fillohet ti me lajmet e showbizit dhe rëdit. Mos të përpisht të ndjerë gjëra e shkëzime në emision. Ani këtë pun kemi për të paguemi, gjithse si ne vazhdoj me lajmet e showbizit me ato që farë në thonë vipat e showbizit shqiptarë. Dhe do të ndalimi të konfirmimi më i fundit që nga ka ardhur si nga Ana Dafina Zeqirit edhe Mike përsa i përket bashkëpunimit të tyre më të ri të tituluar Më Fal, i cili do të publikohet në datën 13 janar, kështu që është në bazë 2 ditë është Liesa, pritet që të vi ky bashkëpunim dhe me anë të një traileri nga videoklipi, ata kanë treguar se kënga do të publikohet në orën 18 dhe pa dyshim që pritet të bëhet dhe një nga hitet e këti viti. Dhe nga e shpar përshifja nga kënga, më nuk e di pse, po më kujtua një klip i Kendrick Lamar. Të duk balad nga pamje që jemi duke për aktualisht, apo do jetë një këngë ritmike? Më falj. Balade, duke se dikujt t'i kërkojnë falje, ndoshta Mike më shumë se Dafina i ka sjaruar mua bete dhe veda, Mike mund këtë lësh gjëra pezull gjatë 2021 që do t'i shlyej dhe t'i pastrohej nga vetja gjatë 2021. Betet për të parë, ndërkohë që sigurisht të gjithë me zi po e presim këtë bashkëpunim, se bëhet fjalë për dy nga emrat më të dashur dhe më të diskutuar në industrinë e muzikës. Po ti Liesa, ke dikujt për t'i thënë më falj? Jo, Ardit nuk kam. Okay. I them zakonisht kur kam për kërkuar falje kërkoj në moment. Kush ka qenë personi i fundit që ti ke thënë më parë? Po s'marë më nëse edhe nuk parazije, me kupton, kështu që nuk para bëj gabime, si një virgjëresh e përpikte dhe sakte dhe korekte. Ndërkohë, tani dhe të fokusohemi tek Bora Zemani, që si që kemi thënë, ka festuar ditë lindje, në shkomentuar, si shkanë qërkulluar disa video, po shtaj lartë për busqeshe me nojzin me gjyra, po nëjse, nuk po i hymë tani këtyre detajeve, sepse dhe të fokusohemi tek personi Ardin, që ka qenë i pari që ka uruar Borën në orën 00:00. E ka bërë publike vetë moderatorja që personi që e ka uruar i pari ka qenë pikërisht Mikesha e saj më e ngurtë Semija Upaj, dhe këtë gjë ka treguar gjatë transmetimit të emisionit për Futën, ku mori edhe shumë surpriza nga konkurentët aty. Absolutisht, po Semi ka qenë i pari individ që i ka uruar ditë lindjen kështu në mënyrë zyrtare. Po. Praktikisht nuk e dim se sa njerëz ose kush mund të ketë qenë i pari që ja ka uruar me mendje. Ka parë se ka të others në Instagram. Qa të them të një ura, Bora kontrolloj Instagramin se jo përgjë për deli dhe gënjështare të njësë s'ka qënë Semi, a ishtë ka uruar e para. Gjithë se si, me qënë se dishim duke folur për saj përket Borës, normalisht e emri saj lidhet ngushtësisht me një person tjetër, që është Donaldi, dhe Donaldi lidhet ngushtësisht me Trixën, dhe këta të dy së fund mi janë lidhur ngushtësisht edhe me Fifi. Qa gjivje që bëra, do bëtë, nuk e di. Me sa duket ngelemi të Fifi, me sa duket vetë artistja me antë një postimi në rrjetet sociale, ka të reguar të gjithë supportin e saj që ka edhe përsa i përket Donaldit, edhe përsa i përket Trixës dhe mardojnës të tyre, dhe mbi të gjitha asaj shprejhje së famshme që u bë super virale Filo Qylsat. Pikërisht Fifi ka shpërndar në postim atë që edhe ka shkruar kras nga ajo parashuta e famshme cila mundit kalon të si për shtëpis dhe më pas u zbulua dhe se si njësi dhe si u realizua, aty shkruhet mbaje premtimin dem fito, we love you Trixa, Donald dhe Fifi tim, Donald e Nanushat Filo Qyl, dhe Fifi e ka shpërndar këtë postimin. Se u bëm pak lëmsh
me shumë fë këto. Po pra, fë, Fifi, filoqylcat, e gjitha këto me radhë, Fifi ka shpërndar postimin dhe ka shkruar se ky version do t'i pëlqente me të vërtet shumë dhe ka bërtitur ku i kam filoqylcat. Okej, ka treguar dhe ka deklaruar hapur mbështetjen që ajo ka për Donaldin dhe Trixën në këto Big Brother, por gjithsesi mbetur për të parë se si do shkojnë gjërat, sepse erdhi përveç se këtij lajmi në lidhje me Fifin, së fundmi po shkollon edhe një tjetër lajm që ka të bëjë me artistën, duke qenë se më sa duket, Fifi ka ardhur në majtë hundës komentet e ndryshme që mund të kenë ardhur herë pas here për disa kilogram të tepërt që mund të ketë. Tani është përpara disa ditësh fatkeqësisht u ndjen një tërmet në Shqipëri që u diskutua shumë, pati reagime në rrjetet sociale dhe një faqe tani nga këto që krijojnë meme të ndryshme ka shkruar: "Nuk ishte tërmet, u rëzua Fifi." Këtë koment këngëtarja ka ndarë në Instagramin e saj duke shkruar: "Dhe ja pra miq të dashur, kemi dhe kështu lloj njerëzish akoma. 27 vjet unë kam kaluar me njerëz të tillë në përkëm, por si puna ime sa të tjerë mund të jenë. Pastaj edhe mund të thoni që Fifi ka probleme. Ka Fifi apo njerëzit me Fifin, po si mua, si njerëzit e tjerë bullizohen në ditë. Si puna ime sa femrat të tjera përqeshen dhe në përkëmben, sa njerëz të tjerë plasin e mundet dhe t'i bëjnë dëm vetes. Turp, turp, turp ka shkruar Fifi, ndërkohë ty edhe shumë të tjerëve ju kam lënë Zotin, o njerëz pa njerëzi," ka shkruar këngëtarja e njohur në Instagram, duke treguar se realisht është ndjerë e prekur dhe e fyer nga kjo meme e krijuar që disave mund t'i ketë pëlqyer dhe mund t'a kenë parë si humor. Shikoj, s'ka se si mos të ndodhte ndryshe. Në fakt s'ka se si mos të prekej Fifi, është një temë në fakt që është ezauruar prej kohë tashmë, nuk ja vlen as të diskutohet për ju të cilët bëni meme dhe bëni shaka me peshën trupore të dikujt tjetër, e tha Fifi, ju ka lënë Zotin dhe mbajni ta keni tha. Ndërkohë nga ana tjetër do të ndalemi për të folur pak për sa i përket një programi televiziv me të vërtet shumë të diskutuar në sezonin e tij të parë, por me sa duket sezoni i ri do ta shoh të ndryshuar me një fazë të re orari, por padyshim edhe me moderatorë të tjerë. Po flasim pikërisht për Goca dhe Gra, teksa ka qenë një program televiziv i transmetuar në Top Channel, i cili siç e sugjeron edhe emri, ka qenë i orientuar për të gjitha vajzat dhe gratë në të gjithë Shqipërinë, me Fatma Haxhalliun, Teatrifonin, Olesja Leço dhe Krista Merkoçin, në fakt që u bën bashkë për këtë projekt, por sezoni i ri televiziv do të vi me ndryshime të mëdha. Dhe në fakt ka qenë Fatma ajo e cila ka postuar ditën e djeshme një foto në Insta Story ku shkruan "Shihemi së shpejti në orën 21 në Top", duke lënë të kuptohet se tashmë emisioni do të jetë në fashën primare televizive. Okej, nesër fillon në orën 9, kam përshtypjen do të ketë ndryshime edhe për sa i përket ndoshta tematikave. Të gjithë jemi kurioz për të parë rikthimin e Armina Mevlanit në ekran në fakt, sepse ka bërë një shkëputje për sa i përket moderimit, por edhe Dalena Buzi sigurisht do të jetë një nga figurat që diskutohet shumë për sa i përket kësaj pjese, kështu që surpriza do të vinë dhe ne do të jemi këtu për t'i komentuar. Ndërkohë tani do të fokusohemi pak tek Rita Ora, e cila ka shpërndarë në TikTok një video që ka të bëjë pikërisht me origjinën e saj, valle tradicionale shqiptare që Rita her pas here i ndan me ndjekësit, por kjo gjë është bërë dhe është përhapur nga motrat Mian Twins në TikTok. Ja duke jemi duke e parë aktualisht këtë video që nisi le të themi si disa momente të këndshme në shtëpi, ku dy vajzat që janë shumë të famshme në TikTok edhe numërojnë miliona ndjekës e përhapën si trend, sigurisht që edhe Rita do ta bënte këtë gjë për shkak se her pas here siç thash tregon në origjinën e saj me lëvizje apo foto të ndryshme në rrjetet sociale. Nuk e di, ke mësuar Lerdi të ke bërë këtë video? Jo, këtë video nuk e kam bërë Ljesa, por që mua më pëlqen shumë ai ritmi. Po pse kishim edhe muzikën ne që ta dëgjonin pak këtë? Ja, si ishte e thënë ditën e sotme, po jam i bindur që në një ato ditë do vëmë edhe këngën që tash jep ashtu siç duhet Ljesa. Ndërkohë nga ana tjetër do të mbetemi sërish tek Big Brother, tek Ariola Demiri, e cila së fundmi në deklaratën e saj ose në diskutimin që ka qenë duke bërë me Donaldin ka treguar Ljesa se ka qenë vajza e parë shqiptare e cila ka ngarë një Porsche në Shqipëri. Oh. Po, po, ka thënë, i ka thënë Donaldi tekstualisht zemra, unë kam qenë femra e parë, goca e parë në Shqipëri, që aso kohë në vitin 2008 kam qenë duke vozitur me Porsche. Oh, po mirë, shumë mirë, është arritje kjo. Futet në CV apo sembje? Sa duhet për Ariolën, po, të shi. Ok, se titulli në fakt thoshte që jam vajza e parë në Shqipëri që i ka dhënë makinës, por më sa duket që nga specifikuar tek brendi që ti. E ka vetëm aty në Porsche. Po, ndoshta mund të jetë në shjet e saj, por gjithsesi thashë, ku e diet, nuk është se ka një njësi madh se për të parë se kush mund të ketë qenë.
ndoshta e ka pjesë të CV-s pse Jole Taget. Ndërkohë tani do të ndalemi pak tek Leonardo DiCaprio dhe babai i Dua Lipës, duke qenë lipa të cilët janë parë në shoqërinë e njëri tjetrit. Në fakt kjo foto është përndarë në rrjetet sociale me shpejtësi dhe është komentuar, por me sa duket ka të bëjë thjesht me një moment festiv mes tyre sepse të gjithë patën ndryshimin që çfarë ka bërë ato dy bashk, duke qenë se babai i Duas ka shkruar duke festuar 2022-shin me një gadjemt më të mirë në planet dhe kjo për shkak se Leonardo DiCaprio njihet si një nga ata personazh publik që gjithkohë si vënë tekstin temave të ndryshme sociale, por që ka të bëjnë edhe me natyrën, prandaj ka dashur ta theksoj këtë pjesë, ku e dihet ndoshta mund të përfshirë në ndonjë projekt të përbashkët që do të bënte pjesë edhe emri i Duas, si do të lidhte ndoshta Shqipërinë apo me projektet që ka të bëjë edhe Leo DiCaprio, kemi dëgjuar pasherë edhe për Vjosën, kështu që nuk e dim që ka të bëjë thjesht me një moment festiv mes këtyre të dyve apo ndoshta ka patur edhe disa nota profesionale në këtë mes. Unë jam i bindur Ljesa që në atë tavolinë janë diskutuar shumë gjëra dhe mbi të gjitha. Po i shojmë në këmbë apo po atje në ulur pastaj. Tani më fal gjithë natën këmbë le ta. Nuk mendim. Ja çuar kanë bërë gëzuar me njëri tjetrin, ja ulur, prapë kanë filluar bisedimin në tavolinë dhe kanë biseduar gjëra gjatë për shumë tematika të ndryshme dhe jam i bindur këtu ka shprekur pak Dua Lipa, suksesi i saj, mund të jetë prekur Çik Vjosa, si ta fusim Dua Lipën që ta bëjmë akoma dhe më të gjuar, ta përhapim këtë punën e Vjosës, ja pra që kur bëhen bashkë dy njerëz me mend në kokë i themi ne këtë nga Shqipëria, gjëra të mëdha mund të vinë dhe padyshim nga Duka Gjin Lipa dhe Leonardo DiCaprio, presim vetëm gjëra të mëdha. Sigurisht Arnit, por ndërkohë gjërat e reja presim edhe nga kinematografia. Apo? E, meqense ishim duke folur për Leo DiCaprio, me kinematografinë do ta lidhim diskutimin e radhës, teksa do të flasim për një regjisor dhe aktor shumë të njohur shqiptar i cili prej vitesh është i vendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai është Rand Soili dhe së fundmi pritet që nga dita e sotme deri në datën 13 janar në Massachusetts, në Salem të Massachusetts, do të hapen dyert e kinemave për filmin e parë shqiptar amerikan që titullohet The Spark ose shqip Shkëndija. Dhe në fakt nuk do të jetë vetëm për ardhshësit shqiptar, por edhe për audiencën amerikane. Rand Soili është pikërisht regjisori i këtij filmi, gjithashtu me bashkëskenarist Aldo Todën, që do të sjellë në ekran një skenar të arritur të një teme të guximshme dhe plot kurajo i shoqëruar në tingujt e krijuar nga kompozitori Kostika Çerman. Në fakt filmi tregon se çfarë ka ndodhur në Shqipërinë 10 viteve të fundit dhe përcjell me stil të veçantë këtë histori paralele të thënë në një gjuhë mjeshtërore nëpërmjet detajeve që trondisin. Në fakt Erandi do të bëjë bashkë në këtë film jo vetëm aktorë shqiptarë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe aktorë amerikanë, të cilët përveç se idesë artistike kanë edhe merit shumë të madhe të zgjimit të aktorëve shqiptarë të diasporës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Emra si Astrid Çerma, Julien Shati, aktorët që lanë gjurmë në fakt në kinematografinë shqiptare para viteve 90 bashkohen edhe me të rinjtë pas viteve 90 në këtë film i cili do të jetë nga data e sotme deri në datë 13 janar në kinematë Massachusetts. Shumë interesante në fakt edhe vetë ideja që krijohen projekte të tilla kinematografike që nuk fokusohen vetëm në promovimin e tyre në Shqipëri, por edhe jashtë dhe bëhen bashkë emra si e përmendet të rëndësishëm në kinematografinë shqiptare. Ndërkohë tani do të shkëputemi përsëri për muzikë të mirë këtu në program dhe të ndalemi tek bashkëpunimi i Young Zerka dhe Fifi Pagajle. Rikthehemi në Friend Zone dhe tani do ndalemi tek rrjetet tona sociale. Mos harroni të na ndiqni në faqen tonë zyrtare të Instagramit Friend Zone ABC dhe të na shkruani për tema apo të ftuar të ndryshëm që keni dëshirë të kemi në program. Gjithashtu mos harroni të bëni subscribe në kanalin zyrtar të ABC News Albania në YouTube sepse aty keni gjithë programacionin e ABC. Ndërkohë tani do të flasim përsëri për trajtimin më të fundit nga bolla e showbizit dhe çfarë po ndodh me futbollistin tënd të preferuar Leo Messi. Apo nuk është? Nuk është po Messi, duket se sa mirë më njeh Ljesa dhe se sa shoqëri që ne kemi me njëri tjetrin. Po vështirë ti preferuar. Ako s'e ke marrë vesh, s'e dhe kësaj dite. Ëh, s'e kemi folur ndonjëherë për futboll. Faktikisht ç'është e vërtetë ne kemi folur vetëm një ndeshje futbolli kemi parë që ishte kampionati për Cristiano Ronaldo. Okej. Jo ti më duket është Lionel Messi. Robert Lewandowski. Po gjithsesi, pak më tika Thomas Müller. Jam te Lukas Podolski, kos. Seriozisht? Okej, të ndjekum. Shoku i ngushtë i Lukas Podolski është Leo Messi. Flasim pak për Leo Messi, lëm shakat. Njan dhe së fundmi ka folur një nga portierët më të komentuar në fakt shumë vite më përpara, i cili ka luajtur edhe për ekipin e Realit Madridit dhe ai është pikërisht Jerzy Dudek, ish portieri i Liverpoolit dhe të Realit dhe në autobiografinë e tij ka kritikuar ashpër Leo Messi Ljesa, duke cilësuar Argentinasin si mashtrues dhe
provokator polaku i cili ka qenë pjesë e madrilenëve nga periudha e vitit 2007 deri në vitin 2011, kujton disa sjellje të Messit në El Clasicot e ashpra të asaj periudhe. Ai shkruan, ka qenë shumë mashtrues dhe shumë provokator ashtu siç ishte dhe Barcelona edhe vet Pep Guardiola. E kam dëgjuar Messin t'i thonte fjalë Ramosit dhe Pepes që as nuk e imagjinon dot që një person në duke aq i qetë mund t'i thotë, shkruan Dudek në autobiografinë e tij. Shikoj, e kam ditur gjithmonë që Leo Messi është tip kështu gricës, që krijon shere, pra paskena, intriga. Edhe guri fshe dorën. Fix, kështu të më duket. Nëse se mos mosulen fansat e Messit tani në Instagram. Ndërkohë nga ana tjetër, meqenëse se jemi te kinematografia, një aktor i cili u diskutua shumë në fund të vitit 2021 ishte padyshim edhe Chris North, por që u diskutua për arsyet e gabuara. Përpara krishtlindjeve, ai u akuzua nga dy vajza për ngacmime seksuale dhe tashmë po përballet me akuzat e 5 grave për sa i përket të njëjtës gjë. Megjithatë, burime të afërta tregojnë se shumë miqtë të tij janë të shqetësuar për gjendjen që ai po përjeton aktualisht. Një burim që e njeh tha se Chris sinqerisht ndihet sikur jeta e tij ka mbaruar. Mendoj se në problemet e tij ka luajtur një rol të madh pirja. Çdo gjë po merr një pasojë dhe miqtë e tij do donin që ai të merrte ndihmë. Megjithatë, burimet mohojnë me fortë se ai ka qenë ndonjëherë i dehur në set ose ka probleme me alkoolin. Ndërkohë aktoria Zoe Lister-Jones, e cila dikur punonte si bankiere në klubin e Knowles New York City, ku pretendonte se ai ishte vazhdimisht i papërshtatshëm me sjelljet seksuale me një tjetër femër, e akuzoi atë se kishte pirë në xhirimin ndërsa ata filmonin Law and Order të NBC. Dhe në fakt, të gjitha këto akuze i kanë sjellë shumë po shumë penalizime aktorit të njohur, teksa i ka kushtuar edhe vendin e punës në The Equalizer të CBS, dhe këtë javë raportuar se ishte shkëputur nga skenat e fundit për spin-offin Sex and the City and Just Like That që filmoi së fundi me Sarah Jessica Parker në Paris. Nëse këto janë të vërteta, sigurisht që duhet të vuajë pasojat e veprimeve të tij ndër vite, për shkak se pa diskutim që këto janë vepra të dënueshme. Ndërkohë tani do të ndalemi pak tek Squid Game ardhit, fenomeni i këtij seriali që diskutua pa fund në gjithë botën dhe sigurisht të gjithë e kemi fiksuar atë numrin 001, pra aktorin e njohur nga Korea e Jugut, i cili ka bërë histori dhe po flasim për Oh Yeong-soo, i cili ardhit ka fituar Golden Globe për rolin, domethënë aktori më i mirë në rol mbështetës, supporting actor, siç ka ndodhur në fenomenin e serialit Squid Game. Dhe ka bërë historinë duke qenë se është aktori i parë nga Korea e Jugut që fiton një Golden Globe, dhe sigurisht që emri i tij po diskutohet pafund dhe e meriton deri diku sepse është një nga ato aktorët që ka lënë historinë në Kore. Absolutisht, po, dhe në fakt edhe seriali i Squid Game ishte hera e parë që një serial koreano-jugor nominohej në këtë kategori, pra në kategoritë e Golden Globes, dhe padyshim një arritje shumë e madhe teksa u kthye në serialin fenomenal që u transmetua në më shumë se 94 vende të botës dhe arriti shifra rekordit i jashtëzakonshme. Ndërkohë, folëm pak ditën e djeshme për Demi Lovato. Ndjesa, për sa i përket periudhës së vështirë që është duke kaluar pasi u doli dhe nga rehabilitimi për herë të dytë pas vitit 2018, tashmë artistja me anë të këtij postimi në rrjetet sociale na ka treguar tatuazhin më të ri që ka bërë në kokë. Është tatu kjo, domethënë nuk është se ishte, jo, nuk ishte krijuar nga berberi se. Jo, Ndjesa, ishte një tatuazh që është një tatuazh i një Mary Mange dhe me sa duket ka të bëjë me një legjend të vjetër indigjene amerikane, e cila quhet Grandmother Spider, pra gjyshja Mary Mang, dhe me sa duket Demi Lovato ka vendosur që ta realizoj këtë tatuazh në kokën e saj, dhe këtë gjë e ka dokumentuar edhe përmes videove, por edhe përmes fotove që janë publikuar edhe nga tatuatorja. E dhimbshme duket, sepse tatuazhet dëmbin në pjesë të ndryshme të trupit, po imagjino se sa duhet të ketë, ndoshta bëhet me mpirje në kokë, nuk e di. Do të pyesim. Ndërkohë ne mund të kërkojmë për këtë pjesë, të shkëputemi përsëri për muzikë të mirë, do të vitani në Friend Zone Fields. Okej, okay, Fields, apo të gjuam në Friend Zone, ndërkohë tani do ndalemi pak tek TikToku, që është tani më edhim të gjithë, një nga rrjetet sociale që po bën namin. Arrit kanë filluar dhe këto battles në TikTok, i ke parë, duhet të bëjmë do një, sepse nuk e ke i denë se sa... Njësa se që ka marrë vërë sa shifra këshu të frikshme, janë 50 dolarë, 100 dolarë. Lidhen aty dhe japin dhe dhurata, që të kosi ti i duke bërë atë fightin, apo atë betejen, kështu që Arrit Muranda i bëu gati për balje live në TikTok. Por me para, me mua, pra, me
ke dojti? Dojmë një tjetër? Po betej tjetër, taj me ty njërë që asë. Ndërkohë, për pare se të ndalemi gjyre gjatë tek beteja që do të kemi mundur ditin në TikTok, do ndalemi tek TikTokersat më të famshëm dhe më të paguar për gjatë vitit 2021, sepse ka dalë lista zyrtare. Dhe nisim me një herë me Chris Collins dhe Avani Gregg, të cilët janë në barazim për sa i përket fitimeve që kanë marrë nga TikToku, dhe po flasim ardhit për një shifër. 4.75 milion dollarë ardhit vetëm nga TikToku, duke bërë video të ndryshme, duke bërë koreografi, sfida dhe gjitha këto merat, por pavarësisht kësaj është një super shifër dhe të mendosh janë në vëndin e 6. Hajde, hajde, në vëndin e 6 dhe mbi të gjitha Avani është dhe shoqe me një nga këto personajet shumë të famshme që e kemi qikë më sipër në liz dhe pa dyshim që është komentuar me të vërtet shumë, e njëta gjë edhe për Chris Collins. Për mua Chris Collins është ajo e cila realisht do më thënë është një nga ato tiktokerat që meriton më shumë, por pa dyshim që ja vlen të teksohet se shumat që ato përfitojnë janë me dërtet shumë shumë të mëdha, teksa këtu shojmë edhe Chris Collins. Ndërkohë nga ana tjetër kemi Josh Richards, i cili që ndron në këtë list me 5 milion dolar të përfituar nga TikTok përsa i përket vidit kaluar, dhe e njëta gjë, ashtu si që ishte si për Chris Collins dhe Avani Gregg, është barazim Josh Richards me Bella Porch, teksa së bashku ata përfitojnë 5, ose mësa kam përfituar 5 milion dolar nga TikToku sezonin e kaluar. Wow, e frikshme, shifra realisht që s'në shkon të mëndja. Bella Porch e prisje qikë më shumë. Po pra, është për shumë virale me ato mimikat e saj shumë të famshme në TikTok, ndërkohë që kalojmë me njerë tek Addison Rae, një nga vajza që përqejet shumë për format e saj, për levizit e saj, për koreografit që ajo kryon, dhe në TikTok ardhit për gjatë vitit 2021, ka bërë të mundur të fitoj 8.5 milion dolar, realisht shifra këto që kur nisja i vrulli madhë në TikTok, nuk në shkon të mëndja që mund të ishin ka ishte larta. 8.5 milion dolar, dhe me thënë fisë. Duke nejtë shtri në divan, duke bërë video, dhe ja ku logaria bankare vetëm shton zerot. Vetëm shton zerot edhe milionat. Bravo, bravo, Adisona, bravo. Në vëndin dhe dytë kemi Dixie D'Amelio, e cila ka përfituar në vitin 2021, plot 10 milion dolar shtë vodë. 10, e kam bëllur me 10. 10, kështu simbolike. Në fakt, modve dhe Amelio janë shumë të famshme në TikTok dhe kryesojnë listat ndryshme dhe përsa e përket ndjekësve që ato kanë, kështu që në vëndin e parë kemi këtë jetër përvesë se Charlie D'Amelio, e cila për gjatë vitit 2021 në TikTok ka arritur të grumbulloj 17.5 milion dolar, një shifër kjo e frikshme, dhe dyja vajzat janë shumë talentuara në kërcim, apo edhe në aktrim, pra ndaj që gjithë kohës video të tyre bëhen virale dhe është pa mundur nëse hapni TikTokun dhe bëni atë scrollin e famshëm, mos të dalin në For You page si që njëhet në TikTok një video e motrave D'Amelio. Kështu që për ju të cilët nuk e kishit menduar që shifrat të tila mund të mateshe ose mund të realizoheshin dhe mund të përfitoheshin nga TikToku, ja praj që të gjithë të personazh e vërtetuan se çdo gjë është e mundur dhe edhe milionat e dolarve mund të përfitohen në përmjet TikToku. Kështu që liesa të beten kur dhe bëjmë? Kur dhe duar është e unë gati jam. Le të shpresojmë që të fitojmë në i lek. Fitojmë Ne gjithësi kemi mbritur këtu në fund të friendzone për ditën e sot, me faleminderit të gjithë ju të cilët keni qëndruar me ne për gjatë këtyre minutave. Ne do të shihemi sërish ditën e nesërme, po ndoshta sonde mund të na shihni dhe ndonjë kështu betejë. Jo, mos pare lemra betejë. Jo sonde. Të nxej pak situatën, ta pare lemra. Në këto ditë do të kemi një betejë. Ne shihemi sërish ditën e nesërme, e mbyllim me AC/DC, TNT. Ju pafshim. Faleminderit bukur.